dhe në rastin konkret çfarë do të bëjmë? Shpifja në fjalë nuk është nga ato të zakonshme të fare, megjithëse shpifjet e zakonshme duhet të ketë në fakt. Ashtu si kundër nuk është nga të zakonshme të fare e gjithë mitologjia politike e ndërtuar për pazarin e territoreve. Është një ndytësi për cilin e një bindur historia do të dëshmojë se si një hapësir debati u transformua në një aren ku disa shqiptar u përpoqën të vrasin disa shqiptar. Jo fizikisht, por moralisht. Ndërkohë që unë nuk mendoj që njerëzit ndahen patriotën tradhtar sepse kanë opinionet ndryshme. Me gjitha dhe, Ramushit i kam kërkuar takim, si të gjithë të tjerëve, për të shkuar për të vizituar në selinë e ti, apo në shpinë e ti, ku të dëshironte, si që pada knajsin të vizitoja sot Isa Mustafa në shpinë e ti. Dhe si paditës që shkon të një padituri, besoj që nuk ishte ai që ulej duke më hapur derën, por më tepër që do doja diskutoja edhe me të për këtë çështje që është shumë e madhe se unë, shumë e madhe se Ramushi, shumë e madhe se të gjithë ne si emrat përveçëm, dhe shumë herë më e madhe se sa Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, sepse implikimet e kësaj historie mund të jenë më rëndësishme për Kosovën, më rëndësishme për Kosovën në të ardhmen. Dhe i e kam njoftuar që nuk do të bëj komunikime me mediat të vazhdueshme tek çdo derë, do të bëj një konferencë shumë në fund ku do ta tërheq padinë. Do ta tërheq padinë, jo se ajo është e vogël për mua, po sepse është shumë më e madhe ajo që sot duhet të bashkojë të gjithë. Nuk e di çfarë roli ka tërheqja e padisë në raportet mes nesh, për sa më takon hiq atë pjesë, gjithçka tjetër është pa problem. Për më tepër, me padi, pa padi, me shpifje, pa shpifje, Ramush Haradinaj për mua nuk është kryeministri, politikani, e ku diun se kush, është një prej figurave historike dhe ka vendin e vet në histori dhe nga një vend nuk e lëviz askush. As ai veten e vet nuk e heq dot nga një vend sado kryeministri keq që të jetë. Kështu që padia do të tërhiqet edhe zyrtarisht, normalisht, dhe kjo është e gjitha. Besoj që i dash përgjigjet gjithave, por kishte edhe një gjë tjetër që më shqetësoi ndërkohë që nëse bëhet shtohet diçka tjetër, po në rregull, shqyr. Faleminderit. Salam Alberta Shani, korespondenti Top Channel në Kosovë, përmendet se në takimet me liderët politik dhe institucional Kosovë ka pasur dallime në qendrë.